Kështu ajo që farë mbetet, do thoja unë, një një puzzle i, i i i i pa i pa plotsuar i gjithë aferës së senatorëve mbetet Tirana. Pra për koncesionin e Tiranës nuk ka ende një dalje ë në një konkluzion e përfundimtare nga ana e prokurorisë posaçme, megjithëse hetimet kanë vijuar në të njëjtën kohë të, një të, të shtrira edhe në raport me dy impiantet e tjera të trajtimit të mbetjeve rreth Basanit dhe Fjerit, nuk dihet ku mund të ketë një një vendimarrje. ë uh, në dosjen e dëmorë ndarë Ben Ahmedaj duket krijohet përshtypja që akuzohet Zoti Ahmetaj pra për ndikim në inceneratorin e Tiranës, por nuk thuhet kjo qartësisht apo në mënyrë shteruese, pra ka një interpretim ku un personalisht e kam kuptuar në këtë lloj të lloj formës. Ndoshta dikush mund ta mund ta kuptojë në një formë tjetër. Megjithatë, ë uh, problematika e kësaj çështje pra qëfar kanë gritur në gjykimin tim, një, një, një kazus që kanë gritur në këtë rast, kërkesa e spak ndaj Arben Ametajs është një precedent i rezikshim për mënyrën e ekzekutimit të kësaj masë. Sepse, Zotë Ametaj është erguar nga uh, territori shqiptare, e pretendon që është erguar para se Prokuria Bësashme të dërgonte uh, shkresën në kuvent, pra për heqen e imunitetit dhe arrestimin e ti, por ne ndoshta ta imi para të, një, një uh, precedentit rezikshim për shkak se uh, prokuroria e posaçme për nesër në mënyrë eventuale mund të kërkoj po themi, arrestimin e një tjetër deputeti që është në kuvend i cili ka mbajtur detyra të larta uh, shtetërore në të kaluarën, ndoshta ministër tjerë me radhë, por fakti që ti nuk mund ta ndalosh një deputet që të largohet ndërkohë që ti kërkon, pra dua të them që a mund të ketë patur rrjedhit informacioni tani Unë nuk e di të them te, i vetëmi që mund të zidhi e, këtë loj dyshimit arsyshme është pra sistemi tims, për të parë kur shteta si Shqiptarë, Arben Ameta ka dal nga teritori i Republikës Shqipëris, nga kjo piku fitare në, në, në këtë orë, që ne kemi tentuar vazhdimisht edhe zyrtarisht ta marim një përgjigjit tjilë, bë por nuk në është vënë në dispozicion, e, po thoja që në rastin për shumbull të Alqi Blakos, i qili ishte deputet dhe spaku kur kërkojsh a të arestohaj pra gëzon të këtë imunitet, a i dha dorheqen, por prokuria për sa që për në atë kohë, kërkoj që shteta si alti blakot të mbajnë vëzhgim pikrisht nga një frige mundshme e një aratisje të tjilë. Ja kërkoj policis këtë një kohësisht, kur dërgoj dosje në kuvent për heqen e imunitet dhe arësimit. Në këtë rast, për zotin Ametajt, pak të nësi pas informacionave që kemi, nuk është kërkuar nga në përgurjës për sa që me një, një, uh, një, një, një sigur A shpitjeve më pas më dalë në variantin ku dy prokurorët e spak të cilët shkojnë kërkojnë një masë ekstreme a res me burg për një deputet ishë nëmën 2 qeverisë dhe kur pyetën në këshidhin e mandateve ku është e dini ku është subjekti Arben Ameta nuk e dim ku ndodhët. Pra, ka shë vështirë është bë, bëj një kontrol për përgurorëria a shpitjeve për spaku që ka aksesën e gjitha databazat e shtetit shqiptarë të bëjë një kërkesë ku ndodhet. A kemi të bëjmë një neglizhencë në këtë rast? Unë nuk dita apo... jap një përgjigje për çfarë kemi të bëjmë. Unë ngrej si precedentin e rrezikshëm, pra që ne me gjithëse spaku me kërkoj. Tjere, pra një deputet, një, një zyrtar tjetër ka mundësi që të largohet dhe mos përballet sepse nesër ajo mas sigurie e do të jetë pavlefshme. Do duhen disa ditë kohë që CIA si Bernard Ahmedai në bazë procedurave të shpalljes në kërkim ndërkombëtar. varet nëse gjithmonë Kapet, pra, ose konstatohet në një shtetë jashtë Shqipërisë, kështë shtetë, qëfar raporti do të ketë me Shqipërinë, qoftë nga ana marveshjeve kemi, skemi marveshje, ekstradimi, dhe kur kemi, ka një procedur, duhet, zduet, ekstradohet, Zodja Meta i ka folur me kode, në gjykimin tim edhe në e, reagimin publik që pati në, në redi sociale. Pra, duke, apo në një, një reagim tjetër që pati në një televizion komtar, ku duke u shpreru që do dalë vetëm kur të do të dalë në duke patur këtë lloj diskursi, gjykimi tim Zoti Ahmetaj dhe nëpërmjet avokatëve të tij ka shprehur këtë gjë që në Shqipëri nuk është se i është ofruar një garanci ligjore, po themi për procesin të, të tij. Mund të jemi para kushteve që ai mund të kërkojë një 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 azil, argumentet nuk i ka të pakta në këtë rast, ndoshta këtu duhet të bërë dorë dhe deklarata e kryeministrit i cili është shprehur që nëse unë do të isha gjykatës, gjërat do të shkonin edhe më keq. Kështu që mbetet për të parë nga gjitha këto këmbështrime.